Shkuar zëndëruar, e mi zhvendosur në apsiren e intervjisës, do diskutojmë dhe sot për Kosovën, për shkak të ndjeshmëris, kam tëftuar në studi analistin Ben Andoni, cilin e përshëndesë, falenderoj për prezencë. Përshëndetje. Zotë Andoni, ka një paqartësi të madhe. Prezidenti Thaçi artikulon se flitet për një mundësi të korrigjimit të kufive. Çfarë po ndodh në qasjen tuaj? Realisht është vërtet Zotë Thaçi, pak mbas Zotit Vučić, kanë krijuar një lloj konfuzioni në publik që intereson staturën e tyre të përbashkët. E them staturën e tyre të përbashkët, sepse kjo lloj loje ka nisur muaj më parë nga Zoti Vučić, i cili premtoi për serbët që në mars do kishte një zgjidhje dhe do kishte një kum të madh për popullin serb, por të dhimbshëm. Në fakt ja ku jemi është po vjen vjeshta e vitit 2018 dhe serbët akoma nuk kanë marrë asnjë informacion se çfarë do ndodhi me Kosovën, paçka se besojnë në kancelaritë e ndryshme në Beograd, është revizuar pak qëndrimi se çfarë do ndodhi me Kosovën. Teknikisht pse flitet? Teknikisht për mendimin tim dhe nga indikacionet e ndryshme është që asociacioni i komunave serbe do të krijohet gati me të themi me kërkesat reale të serbëve. Me atë që i gjithë elementi kosovar e ka menjanuar deri tani. Dhe prandaj ashtu siç e fillova në fillim, atë që serbët kanë mbuluar për sa i përket lëshimit që do bëjnë për lehtësimin e Kosovës që të marrë vendin OKB, po dhe kjo ka është një procedurë e gjatë sepse ata duhet të ndërhyjnë në kushtetutën e tyre. Dhe kështu, të njëjtën gjë ka bërë dhe Zoti Thaçi. Do të thotë, ka bërë diversion nëpërmjet të themi një lloj politike e cila jo nuk është e ditur. Është e ditur sepse kjo është artikuluar që muaj më përpara, por shumë në mënyrë shumë fluide nga ambasadori amerikan De La Vie në Kosovë. Tani i gjithë rebusi është tek realisht e ardhmja e Kosovës dhe të themi ruajtja e hapësirës së saj territoriale. Deri tani është thënë për korrigjimin e kufive, por momentalisht ky korrigjim i kufive që flitet nga Zoti Thaçi, që ai ka shfrytzuar më shumë këtë lloj, të themi, këtë lloj diversioni. A është më shumë një matje e tempit ndoshta të elektoratit ose përveç jo elektoratit, sepse nuk flitet më për elektorat në stadin që ka Zoti Thaçi dhe Zoti Vučić, nuk ka fare të themi ekuivalenca. Ata janë mbi faktorin politik vendas dhe gati janë mbi parlamentet vendas. Të them një element që të kthehemi gjithmonë tek logjika e pyetjes suaj. Dokumentat për asociacionin nga pala kosovare janë çuar në Bruksel pa kaluar të hallkat e qeverisë të Kosovës. Çka do të thotë? Në këto diskutime, tani po i afrohemi konkluzioneve, dhe sidomos në momentin kur janë shmangur gjithë institucionet, dhe në Kosovë edhe në Serbi. Dhe t'ju them diçka, në qoftë se zonja Brnabić, kryeministrja serbe, është diçka më e tërhequr sepse ka dalë nga xhepi i Zotit Vučić. Zoti Aradinaj ka staturë tjetër në Kosovë, po dhe Zoti Aradinaj është krejtësisht i shmangur nga bisedimet, të themi, të Brukselit. Ndikon pozita e tij në qeveri, që fakti që s'ka partinë më të madhe? Jo, nuk ka lidhje fare. Të them diçka, që në momentin që të dy personazhet kryesore të politikave respektive po i afroheshin presidencave dhe dieshin shumë mirë të dy do ishin president pa më dyshen më të vogël, dhe në Bruksel u bën lëvizjet e dura që bisedimet të stopoheshin dhe të kalonin në nivelet presidenciale, duke ul kredencat e punës shumë të madhe që ishte bërë nga negociatorët, por nga ana tjetër dhe për të sqaruar diçka që ato pak marrëveshje që u arritën me angazhim shumë të madh nuk ishin zbatuar dhe me këtë gjetën justifikimin për futjen në lojë të dy këtyre personazheve. Çka do t'ju them tani? Me çfarë shikohet është që asociacioni do marri funksione shumë të mëdha në Kosovë dhe krijohet prap një handikap
tjetër për mendimin tim në Ballkan. Është i rrezikshëm asociacioni për Kosovën? Është jashtëzakonisht i rrezikshëm. Është jashtëzakonisht i rrezikshëm sepse me çfarë do lloj funksionesh që do marrë ky asociacion, qoftë dhe nga shtrirja e tij në hapësirën kosovare, do jetë shumë pengesë për zhvillimin ekonomik të Kosovës dhe për unitetin të themi të komuniteteve kosovare. Dhe ky do krijojë një handicap të ri në Ballkan. Shkëmbimi territorial mund të jetë një zgjidhje? Mendon se mund të pranohet nga dy palët? Për mendimin tim, më vështirë është pranohet nga shqiptarët, nga serbët sesa nga shqiptarët. E para, nga shqiptarët është ndrim tokës shqiptare me tokë shqiptare. Domethënë jepen komunat e Veriut e pjesa Mitrovicës për Bujanovcin, për Luginën, pastaj e cila ka qenë pjesë e Kosovës dhe me ndarjen administrative që është bërë në vitet e ish federatës, ka kaluar në pjesën serbe. Dhe po ju them që kjo nuk është e favorshme as për serbët e para, sepse serbët i ndan jashtëzakonisht në këtë lloj qertulli që janë tash. Dhe madje në këto dy ditët e fundit edhe kisha serbe që është, të themi, jo thjesht aleate e qeverisë serbe, po që është antagonisja kryesore dhe mbajtja kryesore e flamurit të Metohisë është kundra kësaj ide, por dhe pala shqiptare nga ana tjetër është krejtësisht e pakënaqur me korrigjimin e kufive. Korrigjimi i kufive s'mund bëhet korrigjim mbi tokat e shqiptarëve. Më qartë, nërka që Vučić do të vizitoj Kosovën në shtator, çfarë të presim nga kjo vizit? Po, kjo është vizita e radhës e Zotit Vučić në Kosovë, se ju e dini që Zotit Vučić vjen gjithmonë për festat fetare, vjen në mënyrë periodike në Kosovë, dhe ajo që Zotit Vučić do bëjë në Kosovë është zjatimi asaj që ka bërë me serbët e Serbisë deri tani. Por në Kosovë puna është diçka më e vështirë, sepse serbët e Kosovës, ashtu si shqiptarët e Kosovës, janë jashtëzakonisht kaotik në këto situata. Dhe ndoshta unë besoj dhe Zoti tha që mbas pak kohësh do zbresi realisht në teren për ta shpjeguar më mirë. Vučić duket se po kërkon konsensus gjerë. E sheh këtë gjë edhe nga Thaçi? Patjetër. Zoti Thaçi që ka pak më të vështirë se sa Vučić. Për shkak sepse në qoftë se Zoti Vučić ka një peshë më të madhe në pjesën politike slave, dhe opozitën e ka jashtëzakonisht të dobët, Zoti Thaçi nuk ka mbështetje nga faktori politik vendas, por gjithsesi, me çfarë shikohet në Kosovë... Një faktor që e zgjodhi president. Dhe këtu është ajo loja jo normale, që unë personalisht besoj që në Kosovë e din shumë mirë të ardhmen e asaj që po ndodh tani në Kosovë. Ka vënë Thaçi një bazë të rrezikshme me kërkesën e tij për referendum? T'ju them diçka, qoftë Zoti Thaçi, qoftë Zoti Vučić, nuk kanë vënë bazë. Ata janë zgjedhur, ata janë thjesht përçues të një vendimi që është marrë tashmë. Ata janë thjesht për ta diversifikuar këtë lloj vendimi në popujt respektiv. Nëse është direktiv nga institucione më të mëdha? Absolutisht. Është direktiv. Dhe kjo është parë nga artikulimi i zërave të ndryshëm në kohë të ndryshme. A bje poshtë përpjekja për ndërtuar një shtetë multietnik në rrasë se realizohet një shkëmbim teritorish? De jure jo. De jure jo dhe madje është zbatimi më i mirë i këti parimi. Sepse realisht Kosova atëre do jetë realisht multietnike dhe serbët do kenë të paktën besim shumë më të madhë sepse këta erë kanë institucionin e tyre. Por de facto realisht po, sepse serbët me shumë që kanë treguar, sidomos në Bosnjë, nuk janë faktor që ndimojnë për mbarvajtjen e shteteve. Dhe frika më e madhe është që ky hap me asociacionin, besoj që do ngjalli përsëri, të themi, atë pjesën separatiste që e mbar gjithmonë në vetvete Republika Srpska me Zotin Dodik, që është një personazh shumë kontroverz, domethënë. Dhe ai do të diçka e ngjashme me Bosnjën. Besoj, ata janë një stat shumë më tepër sepse Republika Srpska atje është shtet formuese. Dhe ata mund të kërkojnë deri ndarje të Bosnjës. Si keni parë ndërkaq qëndrimin e Tiranës, më shumë ka folur ish kryeministri sesa kryeministri aktual. Por
Zoti Rama, unë mendoj që është pjesë e këtij vendimi të madh. Zoti Rama duhet ta di shumë kohë më përpara se kush, se cili do jetë qëllimi i gjithë këtyre lëvizjeve, madje ai duhet të di disa hapa para nesh realisht vendimin që është marrë ose konkluzionet, sepse tani flitet për konkluzionet e marrëdhënies e negociata ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ndërsa për sa i përket Zotit Berisha, për mendimin tim, Zoti Berisha gjeti momentin e dur për të kuruar imazhin e tij para njerëzve në Kosovë. Përgjithsesi është shumë i sforcuar si hap dhe kam mendimin që Zoti Berisha është peshkuar. Pa çka sepse unë kam gjetur dhe shumë njerëz që e mbështesin pozitivisht dhe në këtë moment i përvishen thaçit për pjesën e deklaratës së tij për korrigjimin e kufive. Në fakt nuk ka qenë fare normale ai shkëmbim batutash që ka bërë me Zotin Thaçi sepse ka treguar realisht diferencën shumë të madhe që ka Shqipëria me Kosovën. Cila është pesha e Zotit Berisha në këtë debat? Është më shumë peshë morale. Është më shumë peshë morale sepse njerëzit realisht të UÇK-s din forcën e vërtet dhe din njerëzit që kanë mbështetur kauzën e tyre në Kosovë. Dhe kauza e Kosovës është ndihmuar me armë, është ndihmuar me forcat tona të armatosura që kanë shërbyer, pa çka se shumë gjëra tani nuk thuan dhe element tjerë. Për hir vërtetës, Zoti Berisha ka shumë të themi anë të errta në pjesën e luftës Kosovës. Ne mbajmë mend momentin kur Zoti Majko në pozitën e kryeministrit, atëherë ka qenë një ngërt shumë i madh politik dhe me vështirësinë shumë të madhe për të ulur në bisedime me Zotin Berisha, i shpjegoi fatkesinë e madhe që po i vinte kosovarëve në ato momente. Ndërkohë që shqiptarët akoma zgjeshin mes vete për problemet politike. Dhe këto nuk harrohen kollaj. Domethënë shumë njerëz i harrojnë sot sepse kanë kaluar gati 20 vjet, por njerëzit që kanë qenë protagonistë të luftës nuk i harrojnë kollaj. Jo thjesht furnizimin me karburant të slavëve, jo thjesht atë të themi neglizhencën e faktorit shqiptar për sa i përket asaj që po ndodhte në Kosovë dhe gjëra të tjera. E qartë, marrveshja pritet e dhimbshme, sikur s'ka thënë presidenti Vučić, dhe në rast se arrihet, a mund të krijojë një hapësirë të re për zhvillimin e Ballkanit? Marrveshja do jetë shumë e vështirë. Do jetë shumë e vështirë sepse unë besoj që do marri ende shumë kohë. Pse? E para është që me atë që është arritur deri tashi me negociatat, është zbatuar shumë pak me atë që është arritur në letër. Dhe shumë afër pa ofrojnë konkluzionet, është një hapësirë shumë e madhe të themi e shumë gjërave të cilat kanë mbetur pa zbatuar, me atë që ti të shkosh drejt konkluzioneve. Konkluzionet duhet, të dy palët duhet shkonin drejt konkluzioneve, kur të arriesh të mbylleshin shumica e gjërave teknike ndërmjet dy vendeve. Ju e dini që problemi energjisë që është problemi etik për Kosovën, është problemi pazgjidhur. Problemi të pagjetur në Kosovë, edhe i serbëve dhe shqiptarëve, është i pazgjidhur dhe kam frikë që do edhe i pazgjidhshëm. Plus problemi pensioneve është problem shumë i madh. Dhe pa u zgjidhur të themi problemet jetësore, shumë e vështirë të arrihet në konkluzione që janë në një farë mënyrë politike. Faleminderit edhe një herë për intervistën. Faleminderit ju.